Për banorët e Pogradecit, temperaturat në mes të vjetorit nuk janë normale, kjo duke i krahasuar me vite më parë. Ata shprehen se Pogradeci ka klim të ftoht, ku në këtë periudhë duhet të kishte ngrica dhe dëbor, por në fakt temperaturat ende janë relativisht të ngrohta për stinën në të cilën ndodhemi. Këto temperatura nuk janë të favorshme për bimësin dhe gjallësat. Para më ndryshe i kanë qenë se tashi. Si kanë qenë temperaturat? Ndoshta ka pasur? Po jo, ka qenë lartë. Ka qenë, po, mirë. Tash i ndryshoj koha edhe të borës ka shumë. Të ndërroj të bej aty ku ka qenë. Jo kjo kohë, është e mirë për momentin, po pasoj aty ka mrapa. Më përpara si ka qenë? Më përpara në këto vakte binde brymë, kishte ngrica, kishte qithë, binde borë, binde... Dhe tash i behar. Dhe kur vim behari, s'ka behar këta, se është normale. Me vitet e para është ndryshim shumë... Në këtë kohë do t'ishte bora. Se ka lidhje për të gjitha, për ujin, për bimët, për të gjitha. Ditët e fundit, temperaturat në qytetin e Pogradecit kanë shkuar deri në 12 gradë dhe pritet që në vazhdim të jenë edhe më të larta.